Studio e Hapur, një program nga Eni Vasili. Kjo foshnjë ende i ka ato problemet të lindjes. Zhgënimi me këtë formë të qeverisës është aq i madh sa duhet të sjellë ndryshime. Dalja e kryeministit Rama me Hashim Thaçin edhe me kryeministin Erdogan nuk besoj që i ka përmbushur idetë rilindëse.